me legjislacionin ndërkombëtar të mbetjeve të rrezikshme, por edhe me legjislacionin kombëtar, vendi i cili i ka eksportuar dhe prodhuar këto mbetje është i detyruar që të jetë vendi pritës. Për këtë çështje ka patur kundërshtim nga ana e qeverisë shqiptare, cila si ministra e turizmit dhe mjedisit dhe ministra e infrastrukturës dhe energjisë ka thënë që ne nuk do t'i pranojmë mbetje të kthehen më pas dhe do të bëjmë analizat e mbetjeve, por deri tani nuk kemi rezultate të laboratorit pranë Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore për të na thënë nëse këto mbetje janë të rrezikshme ose jo dhe për të na zbardhur të gjithë halkat institucionale që kanë dështuar që kanë lejuar këtë ngarkesë. Pra shohim që qeveria po bën rolin e atij që nuk di asgjë në këtë situatë dhe kjo nuk është rastësi. Nuk është rastësi. Kjo është një tentativë për të ambuluar atë që ka ndodhur. Nëse ju e nisët emisionin duke kujtuar muaj e ngusht, që kjo ishte një nga çështjet e para në media, ishte një nga debatet më të mdhaja politike, ishte një nga debatet më të mdhaja në parlamentin e Shqipërisë, dhe sot pa pritur, ne nuk dim se ku janë mbetjet, ku janë hetimet e prokurorisë, ku është hetimi administrativ institucional, sepse vetë autoritetet shqiptare të drejtuar nga ministrat në nivellet më të larta, kanë deklaruar që ne kemi bërë edhe hetime administrative. Pjesa e parë është që Shqipëria është kthyer në një vend i cili kryen edhe trafikun e mbetjeve të rrezikshme, të cilin ne më përpara nuk e dinim dhe nuk e dim se sa herë ka ndodhur, por kemi dy raste konkrete që janë transporti i mbetjeve nga Kosova që kanë kaluar tranzit përmes Shqipërisë dhe ankuar në portin e Durrësit dhe së fundi mbetjet e Kurumit. Kjo është ajo në nivelin makro, që përfshin të gjithë institucionet, kompanit private, bashkë me transportuesit dhe eksportuesit, dhe bëhet fjalë për një skem të mirëfillt kriminale. Një skem e cila gjeneron... Jemi okej këtu. Miliona dolar... Por, të ymë konkretisht. Për nga fitimet, krasohet me trafikun e drogës. Pjesa e dytë është involvimi... Dëmë tëmë kjo ka qene madhe, thoti. Trafiku i mbetjeve të rrezikshme është një biznes shumë fitimprurës dhe është një vepër penale e cila dënohet deri në 5 vjet burgim në momentin që është trafik ndërkombëtar. Dënohet nga Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë. Kush ka interes që të eksportojmë mbetje të rrezikshme? Ne në vendin ton kemi disa industri të cilat ndoten dhe Kurumi është një nga industrit kryesore që ndotë... Atere me tje këtu, cilat janë konkretisht shkelit e kompanisë Kurum? Ta shpigoj për qytetarit që ta kuptoj. Po? Purat e qelikut prodhojnë disa grimca të rrezikshme, të cilat filtrohen, më përpara nuk filtroheshin, hidheshin tek përhapeshin aerin e Elbasanit, që quen EAF. Rrezikshme dhe gjumi punëtor të aty duke vdekur. Ka prova shkencore që këto grimca rrisin me 500 herë mundësin e tumorit në mushkri. Pra, ka dëme shumë serioze në shëndetin e njeriut. Tani, për të trajtuar këto mbetje, duhet të paguhet në investime në teknologji nga ana e kompanisë Kurum, por edhe në shuma të konsiderueshme për trajtimin e këtyre mbetjeve në impiante të specializuara dhe jo si Tajlanda. Për të fituar më shumë dhe për të mos shpenzuar, Kurumi ka zgjedhur këtë rrugë, cilat janë përgjegjësit e kompanisë Kurum. Unë mendoj që kompania Kurum është kryesorja e cila ka patur interesin që të heqë qafe këto mbetje. Mbetje, sigurisht. Se pjesa e parë është kush fiton nga kjo histori? Ai që duhet të shpenzonte për të trajtuar mbetjet. Disa fish më shumë. Dhe si pas ligjit, prodhuesi, gjeneruesi i mbetjeve është përgjegjës për halkën të transportit, të eksportit, deri të vendipritës dhe deri të asgjësimi. Pra, përgjësia për ngarkesën me 816 ton, kryesore është e Kurumit. Më pas pasaj mund ketë kompani prestanome, si që quajmë, apo ato... Prestanome duket kjo... Ato prokole, letra, si që është Sokole, të cilat facilitojnë... Po me që se s'ka infrastruktur prestanome duket... Sepse aktiviteti i saj është një kompani që vjen nga zgjoja. Problemi është që Ylli është nisë nga rkesa, Ola e preku pak më herët. Dua dhe Kurumi të bajap konkluzionin në fund. Tani, bëhet asgjësimi. Kurumi zëvend në Shqipëri nga viti...
1998 kanë ardhur ata, po në vitin 2003 kanë nisur puna. Do me thënë, brënda kësa historie, janë të gjitha qeverit. Të gjitha qeverit. Mua më kujtojnë, ata kanë kënë dy bura që drejtonin këtë, a Shmeti me të tjetrin. Tani, kush është në krye, e the edhe njerë, kush është në krye të kësaj kurumit të... Ka administrator, është një shtetas turk edhe është një administratore në likuidim, që quhet administratora në likuidim për një pjesë të aseteve të cilat janë ka rol vetëm mbikëqyrës. Po kanë rol pra administratori. Se është vënë në likuidim. Jo, gjitha një pjesë dhe ajo është administratori në vitin 2015 tentoi të shpallte falimentin për shkak të një çështje etike. A janë thirrur këta në prokurori? Po janë thirrur. Janë thirrur, janë pyetur edhe drejtorët ekzekutiv, janë tre drejtorë ekzekutiv. Është marrë ndonjërin e tim? Tani, po ju sjerë dy gjëra ju di, ka dy vepra penale për cilat po eton në prokuroria. Njëra që ka të bëjë me shpërdorimin detyrës dhe kap kryesisht zyrtarë që fillojnë që nga Ministria e Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Mjedisit, Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, Drejtoria e Autoritetit Portual në Durrës, Drejtoria Timesh e tjera me radhë, pra gjitha hallkat institucionale që kanë për detyrë kontrollin e kompanisë Kurum, por edhe të certifikimit ose të licencimit të kompanisë Sokolaj dhe të kontrollit për mënyrën se si e kryen aktiviteti, sepse historia në rastin e trajtimit të mbetjeve të rrezikshme nuk përfundon me momentin që licencohet. Përkundrazi, mënyra se si zbatohet, se si bëhet ky trajtim i mbetjeve të rrezikshme është pjesa edhe më e vështirë për ta kontrolluar. Pra në këtë pikë hyn vepra penale e shpërdorimit të detyrës. Më pas, trafiku ose kontrabanda me mbetje të rrezikshme, për këtë vepër penale janë duke u hetuar përfaqësuesit e Kurumit dhe përfaqësuesit e shoqërisë Sokolaj ose persona të cilët janë duke mund të kenë patur dieni për këtë gjë. Nga ana tjetër, këtu kemi edhe një problematik tjetër. Së pari, Prokuroria Shqiptare si rregull duhet kërkoj informacion nga Tajlanda për të parë se ku do të shkonte kjo ngarkesë. A kishte kompania atje kapacitete për ta zgjësuar? A mund të ketë një marrëveshje, se nëse kompania atje nuk ka patur një marrëveshje, pra nuk ka kapacitetet për t'ia zgjësuar, përgjegjësi është direkt Kurumi i cili do duhet ta presë zgjësimin e tyre. Së dyti do duhet shikohet analiza që ka bërë kompania kroate, sepse është bërë në një laborator, analiza shoqëruese është bërë në një laborator në Kroaci. Dhe deri më sot, Prokuroria nuk e ka këtë të qartë nëse vërtet mbetjet janë ato që mendohet. Prokuroria Shqiptare, në informacionin që unë kam, edhe pse është shumë e rezervuar, po këtë e kam burim pranë institucioneve të tjera, ka marrë mostra pranë kompanisë Kurum dhe kompanisë Sokolaj, pra ka marrë nga ky pluhur nëse mund ta them, se të tilla janë, dhe i ka dërguar pranë agjensisë kombëtare të burimeve natyrore për të kryer analizat, për të krahasuar më pas nëse brënda kontenerve janë të njëjtat mbetje, apo mund të jenë mbetje të tjera me origjinë të panjohur. Pra, Kurumi mund të prodhojë dhe një mbetje të cilën nuk e njohin fare kodet. Dhe kjo mbetje e paqartë që mund të jetë edhe më e rëndë situata. Kështu që në momentin që kontenerët do të mbrinë në Shqipëri, autoritetet shqiptare në bashkëpunim me Olafin, me prokurorët e Olaf, do të bëjnë analizën dhe do të bëjnë krahasim. Bushat, që kuptove ti, të kuptoni nga kjo gjeti, nga gjithë kjo histori që ke dëgjuar, jo vetëm këtu po, dhe deri te stopimi saj tani, që bam, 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 edhe pastaj befas duke që këmbyllet. Që është kjo gjë? Ti s'ka mendim akoma se kam kuptuar për vetë saj që thua ti që këtu çdo skandal mbyllet shumë kollaj. Po si, jo, më si. Shumë interesant. Po të kesh pushtet financiar për të hedhur ca lek, mbyllet.